Për her të parë ndodhë në Shqipëri, kryhet ndërhyrja e radhë në zemër tek QSU-t. Një ndërhyrje tepër e radhë kirurgjikale në zemër e cila kryhet për her të parë në vendin tonë, është realizuar me sukses nga doktor Selman Dumani, kardiokirurg. Operacioni i radhë është kryer në qendrën spitalore universitare në Teresa në kryeqytet, ku në zemrën e një pacienti është vendosur një protezë pa qepje, ndërhyrje kjo që kryhet për herë të parë në Shqipëri nga doktor Selman Dumani dhe ekipi i QSU-t. Operacioni doli me sukses të plotë dhe pacienti Rasim Bracaj, 77 vjeç, është në gjendje të mirë shëndetësore.